Para 2 javësh, unë ngrit jashtë qytetëri Këshilli Politik me 4 anëtarë, përfaqësues të Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, LSI-së dhe deputetëve të opozitës parlamentare. Ky zhvillim madhor e vendos në një kuptim dhe një koncept të ri jetën politike të vendit. Mandati i këtij parlamenti po përfundon. Zgjedhjet e parakohshme mund të jenë në horizont. Tash që loja politike po zbërthehet gjithnjë më shumë dhe aq më tepër institucionet e reformës së drejtësisë po ngrihen dhe po fillojnë gjithnjë më shumë nga puna. Ne, deputetët e opozitës parlamentare që pranuam mandatet pas djegjes së tyre nga partitë e opozitës, vendosemi në një kontekst të ri, vendosemi në një situatë të re. Në këtë kuptim, ne duhet të përgjigjemi një pyetje të re. A ka më kuptim gestion për t'i dhënë përfaqësi opozitës shqiptare në parlament? Kësaj pyetje unë do të mundohem të përgjigjem sot dhe në vazhdim, duke konsideruar nga pozita ime të modeste si deputet i djat i Parlamentit të Shqipërisë. Spari, ne pranuam mandatet pas djegjes së tyre nga partitë zyrtare, nga kolegët tanë me qëllimin për t'i dhënë demokratëve dhe opozitarëve shqiptar një përfaqësim parlamentar, të cilin e braktisën përfaqësuesit zyrtar të partive tona. Po kjo nuk do të thotë që ky përfaqësim do të degradonte në harkun kohor të një viti në pazare, shitblerje, marrëveshje, votime idiote dhe të pakuptimta, kompromitime apo forma të tjera shenja të cilëve kemi hasur mjaft, e për të cilat unë në pjesën e mbetur të jetës së këtij parlamenti do të mundohem t'i evidentoj, t'i paraqes dhe t'i denuncoj opinionit publik. Së dyti, ne si opozitë parlamentare i morëm mandatet në kushtet kur rregullat e lojës ishin prishur në luftë ndërpartiake, por edhe brenda partive tona. Në këtë kuptim, rikthimi i rregullave të lojës dhe rikthimi i garës ndërpartiake ishte motivi jonë më i madh. Çfarë po ndodh? Po ndodh që përfaqësuesja jonë në tryezën e partive në Këshillin Politik është shenja e parë se si gara politike prishet dhe përfaqësimi politik prishet. Pavarësisht mandatit që ka apo mënyrës si ka shkuar atje, a do mundet përfaqësuesja jonë që e ulur përballë një kaske politikanësh që kanë frikë votën e lirë, që kanë frikë nga vota e lirë, të mbrojë kauzën tonë për ndryshimin e sistemit, kauzë e cila për hir të vërtetës është edhe kauzë e qytetarëve shqiptar. Kjo ngelet për tu parë. Ne si deputet të opozitës parlamentare në këtë kuptim kemi një mision që të kontribuojmë në reformën zgjedhore për gjithë rregullat e lojës që vota të shkojë aty ku është nisur, gjë që nuk ka ndodhur më parë në Shqipëri. Por mbi të gjitha dhe e treta, por akoma më e rëndësishmja, misioni ynë i vetëm ishte hapja e garës, rikthimi i konkurrueshmërisë brenda partive politike, për të mos pasur lista të mbyllur, për të mos pasur lista të kryetarëve të partive. Por në kushtet si është strukturuar sot Këshilli Politik, në kushtet kur asgjë më nuk është e qartë dhe e sigurt, druaj se ky mision apo ky kushtëzim i yni është bërë i paqen, ose është bërë jo efektiv, duke qenë pjesë e një kompromitimi apo një blerje të mëtejshme. Si përfundim, unë mendoj se misioni i opozitës parlamentare, i atyre deputetëve që ende të pakompromituar, të paqëroditur dhe të orientuar për nga interesi publik, është një dhe vetëm një. Denoncimi rast pas rasti i gjithë shfunksionalizimit të opozitës parlamentare pas djegjes së mandateve në harkun kohor të një viti, në kushtet e një presioni, në kushtet e blerjes, kushtet e kompromitimit të deputetëve që pranuan mandatet në parlament. Të paktën, ky është misioni im personal në shërbim të interesit publik. Gara politike do të kthehet një ditë në Shqipëri. Dëshmëria politike do të kthehet një ditë me ndihmën e miqve dhe aleatëve si Gjermania dhe SBA-ja. Ambasadori e re amerikane ka ardhur në Shqipëri. Kushtet e Bundestagut janë këtu. Unë deklaroj para opinionit publik se edhe sikur i vetëm do ta përmbush të mision të ri të opozitës parlamentare, duke denoncuar shfunksionalizimin, shpërfytyrimin e atyre elementeve të opozitës parlamentare që ranë pre e joshjes, kompromitimit dhe presionit. Ky nuk ishte qëllimi jonë. Ky nuk është objektivi jonë. Qoftë dhe i vetëm, unë do ta bëj këto muaj që kanë ngelur të kësaj legjislature të shëmtuar për fatet e demokracisë shqiptare. Unë do ta bëj këtë mision qoftë dhe i vetëm. Javët e ardhshme për opinionin publik dhe parlamentin, unë nga kjo tribunë do të bëj të ditur të gjitha rastet si shenja e fundit të kalbëzimit të një sistemi politik të një pushteti, i cili nuk njeh instrument tjetër veç instrumentet e palishme, veç instrumentet të shëmtuara që e bëjnë demokracinë shqiptare të paqen. Ky kontribut, sado modest për të kthyer momentin konkurrues, momentin e ndershëm, momentin luajll në garën politike, është një mision fisnik, edhe pse fuqitë e mia janë modeste si deputet i vetëm. Ndaj, ftoj kolegët e tjerë që ndjehen në këtë mision të mbashkohen për të përmbushur misionin e fundit të opozitës parlamentare për votën e lirë. Faleminderit.